Jo, s'janë të mijat, po jam ardhë me ble. Unë, kur i kam pa videot e tuja si kishe dalë në Vlorë edhe... Kena ardhë me burimin mi vizitu pak vene që i na konë para një viti, që tash bon një vjet, edhe u nalëm te Koloseo Group. Qitu ishin të shita krejt, domethonë. Po, Paramenoje njeri. Krejt komplekt. Krejt. Krejt kosovarët ishin ble. Kish hala me ble qësajde. Ishin tu ndërtu. Qiku deti. Jo, s'janë të mijat, po jam ardhë me ble. Qa ke bo? Qysh je? Prej kah tjetë? Unë jam i katundit Kadri Veselit. Qa po thu, bre? Po, po, I po. Brabanicit, a? Brabanicit pas. E a ke ble naj sen këto? Jo, bre, veç jam ardhë me pushu pak e pe kqyri pak. Qysh po duket? Mirë, shumë. A këtu pushon, a? Po, qëtu pushoj. Një me? A je mirë. A vjen rregullisht, a? Po, ai viti tërë ka herë një herë, ne Po. po që tash që të ke fonte se. A ma pas ke, ke detin për vete e pas ke? Ja, për veti veç u që pak valë. s'po Pas ke ardhë me nusën? Me nusën, po me. A, ne dhe? Me nusën, ti, a je mirë? A ju presin mirë këto? Shumë mirë. Shumë mirë, a? Shumë mirë, po, s'ka. A ke menu me ble ndonjëherë? Po menu mëre, po... Ha? Jo, veç dhe se ka porosit djali. A ka Pa i por- po thot, rëna edhe tash, në djemre që të ma mirë këka. A të ka thonë djali me ble këto? Po, ka thonë kqyr, kqyr. Po. Sa, po. A të ki djalin jashta? Po. Bravo. Hajde. A je mirë ti? Kurgjo, erdha veç me kqyr pak se sh rrit shumë interesimin në Kosovë me ble Po dhe? në Shëngjin. E Po, thash po. hajde vita baj një story të kqyri ku po shiten, a ka sa po Po, po, shiten, a. po, po, që unë hina që tu diku ke, që qa, qa tu hina, qa Po. i kesh. Qa... Që kjo Claudio i S'kemi. e Koloseut. Që tu krejt ishin të Claudios. Claudio një pyetje. Urdhno. A na pati përcjell ku kena ecë vjet, ku kena pas ecë vjet kësaj dhe? Unë, kur i kam pa videot e tuja si kishe dalë në Vlorë edhe... S'mujta me të kap. Jo. Isha pak me vonesë, po tash kësaj rralle po, po ta hap unë Po, e vërtet. sezonin. Ta manja kena nis sezonës, a? Hej, Tashi, e qëto janë tubjat, a? Të quhet Holiday Inn 1. Ky është kompleksi numër 2, se pasi këtu kanë maru krejt shitjet, Aha. nuk ka ma asi banesë. Sa banesa janë konë që në shitje, a? Për zotin me ta thanë fiks gati 700, 600 e sa. E pej në sa janë të Kosovës që kanë ble? Mbi 80%. Mbi 80%. Mbi 80%. Kurse këtu kemi shit në këtë fazë që jemi gati 60% të objektit. Okej. Edhe këtu në të njëjtat shifra jemi me Me Kosovën. Kur kena fillu ne këtu këtë paren, ka qenë shumë fushë ma me, fushë. me, me, me bar deri tu. Po, po. Edhe, edhe ne kur kena fillu kena qenë pak kështu si të friksum, po Po, bre e interesant. bani marr edhe E, tash po, ka e apo ndryshu blejnë kosovarët ata që jetojnë jashtë ma shumë? loja. Krejt. Krejt. Edhe ata si janë mrena edhe ata si janë jashtë Kosovës. Tash Çfarë këtu po shesim Po. edhe të të huj shumë, kjo është risia, të huj? po, kemi shumë gjerman që vinë, Gjerman, polak, gjerman. po, Po. edhe francez, edhe nga të gjitha vendet e Europës. Qërë, një sen që më ka bo përshtypje Claudio shumë, është që kjo pjesa e bregdetit, se përpara u konë komplet e ndotën, domethënë, u konë me ndërtime tegra, me betone, me gjona, tash kjo është Është lanë komplet e është- virgjër, domethënë veç me dru. Është nda komplet rruga dhe plazhi. Po, Në plazh nuk ka ma ndërtime, fantastik. Plus edhe këto drunit janë gjitha të shmontueshme që i heqin njerëzit, Po. edhe nuk është prek. Ma ne mos A, dhe flasim se përpara Ba për një farë shembull rregullimi. është bo edhe që kjo çështja e ujërave të zeza, edhe ajo u zgjidh, domethënë i mo. kanë- janë zgjidh, janë zgjidh, Po. janë zgjidh. Çdo gjë zgjidhet, domethënë. E qëto janë modelet që i keni, Claudia? Po, Modele kemi kryesisht 2 plus 1 dhe 1 plus 1, të cilat janë shumë të volitshme për Hajde bërim të këshirum? për shtëpi plazhit, si i themi ne këtu. Okej, Hajde se do futem edhe në kantier, mrena. veç pak. Dhe më thonë që të janë 2 plus 1. Po, janë tana kuadrate, Po, rregullta. dy dhoma të gjumit edhe Një saloni. Salon, balkon Po. bollshëm, Që kjo 1 plus 1. 1 plus 1, Po. gjitha janë kuadrat. Një plus si një. thash. Ja, po shkojmë pak edhe nalt. Hajde, E tash që do, qështu kanë mu duk për jashtë, a? Shëngjini ka rezultu me rritjen më të madhe të pronës në 3 vite, 3-4 vitet e fundit. Më dhanë që se një pronë e ke ble x lek, tash është 3, Tre herë 4 më shpejt. fishu. Po. Kjo është pllaka më e madhe që është hedhë në herë në Shëngjin një copet. Është ku Komplet pllaka kjo? Pllaka poshtë. Jo, jo, Pllaka- krejt është që kjo një pllaka. Krejt një pllakë. Parkiku është një prej në fund deri në fillim. Çka e tu thonë, krejt që tu janë mrena një pllaka? Krejt, krejt, krejt. Është i bërim. Do të thonë. Një plloç është krejt që kjo, dhe më thonë, e poshtë është parking. Krejt i hapun. Dhe më thonë, krejt qëto katër objekte që shtu çka janë, Janë mbi një pllak. janë me një plloç.